Nga jeta e përditshme, që jo e përditshme, po e shumë herë që na përsëritet gjatë ditës, dhe që ndoshta dikush nuk e llogarit veprat mirë, kalon, shpesh kjo na ndodh, kalon rrugës dhe shef një gur në rrugë, e shef një dras në rrugë, e shef një brëllok në rrugë, e shef një borë akull në rrugë. Edhe çka bën? Zakonisht shumica e njerëzve ton kalojnë përreth gurit, drasës, brëllokut, borës, pengesës dhe nuk e largojnë ato. Hec. Mos i ty të pengon, mendon që kërkusi pengon ajo. Mi për me vetë faktin që është në rruga, është pengesë. Se rruga, 2 metre gjysëm, 3 metre, është e parapave që me kalu me vetur aty. Edhe tash, ai gur, kam i pengu dikujt. Dhe për veprave të mira që ti fiton se va, për ty vë është që mu nalë, me mora atë gur me largu. Si do mos në autobane, në vendet malore, bin gurt prej maleve, edhe dalin rrugë. Edhe kalon një, e, dy, e, tre, pesë, edhe i snalët, kërkosh me pasu. A nuk është detyrë, se ka kompani që janë të detyru me pasu, mirë po, për momentin ka ndodhë. Dhe te, si musliman, nëse donë me kontribue në rrethin ku ti jeton, du është më unalë me larguat penges nga rruga, dhe kjo është për veprave të mira që i ka pa për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe ka insistu në to. Të të shikoni, largimi pengesës nga rruga dhe edhe dyta ka të bënë me largimin e pengesës. Në këtë rast, do të largimin e fllisirave ose gjërave të gërditshme nga pamja. Andaj, për të arrujë ty pamjen e bukur, mos qëmtohet bukuria e asaj që ti e shef, duhesh me kontribu për me e, nëse ndohë për shumë ka pëshi dikush, me e mblu me diçka, ose me pasru për e vendet që mos të gërditen musliman për e saj. Dhe kjo hadith pa dyshim është një mësim dhe porosi e madhe për muslimanin dhe për të mi tregue këtyre tjerve që flasin për zhvillim civilizues e përparim e emancipim. Se shikoni 1400 vjetë për para, kur s'ka pas as shirime, kur s'ka pas as rrug të përcaktume, kur s'ka pas dhe më thonë këtë zhvillim të dëtimtarisë që kemi sot, për nga meri sallallahu alaihi wasallam na kam su që kujdesemi për ambientin ku jetojmë na, dhe të mundohemi të mbajmë të pastër atë. Dhe se kjo është për veprave të mira për të cilat Allahu e shpërblen besimtarin. Shikoni? Pra ibadeti tek ne musliman nuk qenë ka veç me shku në gjami mu fal, po qenë ka edhe mu kujdes për ambientin ku ti jeton, me mirëmbajt pastërtin e ambientit ku ti jeton, edhe të shpis, edhe të borit, edhe të shkollës, edhe të gjamis, edhe të dyqanit, edhe të tregut, pazarit, kudo që ti gjindesh, me qenë shembull i njeriu që kujdeset për ambientin ku a jetën në dhe vepër. Që me ardhë pastaj pas 1000 kusur viteve, me themelu shoqata për mbrojtjen e ambientit, shoqata ekologjike, për me nda fonde që me kujdes për ekologjinë e kështu më ratë. Edhe ai do të më tregon mua pas të si musliman se kjo është civilizim, kjo është përparim, kështu duhet më sjell, i themi na 1400 vjet përpara i kemi këto rregulla, këto mësime dhe këto policy. Pse nuk i përmbahemi është problem tjetër, ama si parim, si rregull ekzistojnë këto në porositë e Islamit, në Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Largimi pengesave nga rruga është një vepër e lehtë, mirë po shumë e madhe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
kur e përshkruan shpëblimin që e fiton besimtari nga kjo vepër, çka thot? Shikoni. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Baina ma rajulun yamshi fi at-tariq." Duke ecë njeriu rrugës, "wajada ghusnan shawkin." E gjen një deg. Disa ditë ka ardhur deg e thjesht, disa ka ardhur deg me thera. E që abon e ki, fa akharahu, e ponut, e mori e qëtja onësh. Nuk boni shumë pun, e mori e nxiri onësh. Qka fitoj? Fe shekher Allahu lehu, Allahu ja falendroj ati këtë vepër. Ej, kush jeti? Krijes e ti, jeton me të mirat e ti, e bone këtë vepër me udhëzim nga ai. Falendoj Allahu ty, edhe pastaj që tha, fe ghafara lehu dhe ja fali më kate. Shikoni, qëfa udhëzimi, se gjenë kërkon. A i thot, të mbrojmë ambientin se kjo është me dobishme për ne. Se na jetëm jetë më të mirë. Allahu dhu gjelal, e lidhi këtë vepër me, diçka që është me madhe se fitimi jëtë personal. Në jetin e dynjas ta falë gjunahin dhe pastaj çka ma e madhe se kjo Allahu kriju si qive dhe tokës po të regon do mu thonë falendrim dajteje që e bone këtë vepër të mirë edhe do malisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jo rastisht pastaj e ka fut këtë vepër prej pjesëve përbërse të imanit edhe ka thonë el imanu bid'a ve seb'une shu'beten imani është 70 e kusur dek alaha kelimetu la ilaha illallah ma larta është fjala la ilaha illallah wa adenaha ima tatu l'adha anji të tarik dhe ma e ulta është largimi pengesës nga rruga edhe është dë gjë që është penges a është dru, a është gur a është brëllok, a është këtë që është penges dhe të është ndimër e përmendëm në avendesin e të hanës fatkesisht shohim tek musliman një veprim të kundët për këtyve mësimeve në të neve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pastroje rrugën largoje pengesat nga rruga vinë musliman dhe e bëjnë të kundëtën e pastron obornin e vetë edhe zë rrugën edhe kjo është pa dyshim gabim edhe gjithë na duhet me vepru këndështim me këtë gabim që bëjnë edhe me korrigjuat gabim edhe të vetja ime po edhe të tjertë bora që është në bora nuk duhet me nxjerr në rrugë edhe me pengu rrugën le dhe ku më një qësh a e ka mushtin katar katar si pengon kërkujt s'ka nevoj të pastrojet i para vetës hymjes tanë në dyqanit tanë ama s'ki nevoj me nxjerr në rrugë e me bloku rrugën kështë grohët kohajeve që fillojnë më ngro kohaj, ka më shpinë këtër këtër. Bënë e kupë, gjësh, shkon edhe shkrinjet. Nuk i ti nevoj me mbush, me bo rrugën si kodër. Dhe për këtë shkak, këtë regull duhet na me insistu e mi edukun të fëmijët e tonë, por edhe mi folë atyve që me ndojmë se fjale jonë shkon dhe ndikon të ata. Dhe më mundu që gjithë nëse bashku me kriju ambient të përshtatshëm për jetë.